when we meet. Are we going to have sex? What else? Kiss your neck. And then I'll make my way down to your chest. Ben? Kusha. Ku ishe të natën? Me Lindën. Pse s'na lajmërove në telefon? Ben? Nuk shkoj pa e ta. Kom nevoj me pa. Më nda është dikush. E na? Nga, nëse ki nevoj me full me t'i kanë thera. E, një me, për qata. Qa po? Jo, jo, në kur qo? Leo, I want to see you.